Globalizmi dhe Ortodoksia. Studime të preokupimit ortodoks. Me autor Kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, Profesor Doktor Anastas Janullatos. Në emisionin e kaluar të nderuar dëgjues, ne filluam temën Dialogu me Islamin. Dhe ishte pikërisht një vështrim historik. U fol për të tri fazat e dialogut bizantino-islamik, nismëtar të dialogut të kthjellët kristiano-islamik, faza e heshtjes dhe e monologut dhe epoka e sotme. Do të mbetemi sot përsëri tek e njëjta temë, Dialogu me Islamin, por le të shikojmë kuadri dhe problematika e stadit të sotëm, kushte dhe horizonte të reja. Faza e sotme e dialogut kristiano-islamik zhvillohet në kushte dhe perspektiva të reja. Le ta shikojmë këtë në disa pika më specifike. Njohja shkencore më e plot e islamit, pas studimeve të 150 viteve të fundit, i ka nxjerrë më njanë keq kuptimet serioze dhe ka lehtësuar një pozicionim më të sakt të çështjeve dhe një vlerësim të drejtë. Megjithatë, ka ende mjaft çështje që presin një shqyrtim objektiv. Kryesisht kanë ndryshuar të paktën nga pala e krishterë qëndrimi dhe dëshira. Shumë të krishterë, sot, krahas autokritikës, tregojnë mirë kuptim dhe vlerësim për thesarët shpirtëror që kanë ruajtur muslimanët. Gjithashtu, njihet dinamika fetare e islamit brenda historisë. Në kohët më të hershme, theksoheshin kryesisht elementet negativ dhe divergjencat. Sot, nënvizohen ato pozitive, truali i përbashkët shpirtëror, përvoja e përbashkët shpirtërore. Ndërkohë që shekulli 20 po mbaron, e shohim islamin si një sistem idesh dhe parimesh që ndikojnë mbi miliona njerëz me të cilët ftohemi të rojmë dhe të bashkëpunojmë në planetin ton të vogël, në këtë qytet të madh unik me ndërvarsinë e shtuar të njerëzve. Shpesh jemi të detyruar që të përballemi me sfidat e reja të epokës së sotme, jo më duke folur ball për ball me njëri tjetrin ose kundër njëri tjetrit, por duke vështruar së bashku shenjat e reja të kohëve, problemet e reja të mprehta. Në epokën moderne të dialogut ndërfetar, palën e krishterë e përfaqësojnë të krishterë të kishave të ndryshme. Pjesëmarrja aktive e ortodoksëve në këtë dialog të krishterëve me muslimanët ofron, siç do të shohim në vazhdim, diçka të veçantë. Rrugë pa krye dhe shpresa. Një dialog që synon në kuptimin objektiv dhe të kthjellët të pikpamjeve fetare dhe të përvojave të njerëzve të tjerë, tregon gjerësinë e bindjeve të përbashkëta themelore në të cilat mbështetet si Islami, ashtu edhe krishterimi. Madje, në disa pika, ne të krishterët mund të zbulojmë edhe një herë porositë themelore të harruara për jetimin intensiv të tejkalimit të limiteve të Perëndisë në nështrimin ndaj vullnetit të tij, frikë në komunikimin me të, mobilizimin me shpirt e me trup në lutje e të tjerë. Megjithatë, gjërat nuk duhen parë në mënyrë shumë romantike. Dialogu presupozon se të dyja palët dëshirojnë marrëdhëniet dhe kërkimin. Por kjo dëshirë, deri më sot, është kultivuar më tepër në botën e krishterë. Nuk mund të thonim të njëjtën gjë edhe për botën myslimane,
me shumë pak përjashtime, atje nuk paraqitet e njëjta gatishmëri. Veç kësaj, kemi mjaft shembuj të një shpërthimi të ri të fundamentalizmit, nga pasuesit e pastërtis islamike, dhe të intransigjencës, si për shembull në Iran, Libi, Turqi, Algjeri. Ndaj, në vend që të flasim për dialog të krishterimit, qofte dhe të krishterve me islamin, është më e drejtë që të flasim për dialog ndërmjet disa të krishterve me pak musliman. Sigurisht, ky dialog mund të kontribuoj në kapërcimin e keqkuptimeve dhe keqinterpretimeve shumë vjeçare, por përfundimisht është e natyrshme që të arrinte në ato kufi ku të dyja përvojat fetare ndryshojnë rrënjësisht dhe dallimet të tilla të qarta strukturore gjenden në dogmat kulmore të të krishterve, në besimin tek misteri i Trinisë së Shenjtë dhe tek misteri i trupëzimit të fjalës i hynisë së Isu Krishtit. Muslimanët, siç dihet, e respektojnë Jesuin si një profet të madh, por ata mohojnë kryqin dhe sidomos rëndësinë shpëtimtare të tij për njerëzimin. Pikërisht këtu, në fund të faqes, kryepiskopi Anastas bën një shpjegim pak më të thellë. Kryqi mbetet një skandal dhe marrëzi për arsyetimin klasik musliman. Gjithashtu, ata reagojnë ndaj përvojës adhuruese më kryesore, Eukaristis hynore, ndaj këti përjetimi personal në shoqëri më Krishtin. Kur muslimanët i shndronin në xhami kishat e krishtera madhështore, tre element nxitonin të zhduknin kryesisht: simbolin e kryqit, tryezën e shenjtë dhe ikonostasin me ikonat e shenjtorve që jetuan më Krishtin. Kujtdo, bie fjala, që viziton Shën Sofin në Konstantinopoj, i bëjnë përshtypje këto ndërhyrje bazë. Për shembull, kryqi është bërë një i e thjesht. Dhe le të vazhdojmë më tej temën të shtjelluar në librin Globalizmi dhe Ortodoksia, pikërisht është tema dialogu me islamin. Kështu, ndërsa bijem dakord në një stad të parë të përvojës fetare, muslimanët mbeten në këtë nivel të parë, duke refuzuar të ecin më tej dhe të pranojnë atë çka përbën përvojën më të thellë kristiane, përjetimin e shoqërisë së Perëndis me njeriun më Krishtin, me anën e Shpirtit të Shenjtë. Këtu dialogu nuk mund të bëj asgjë më shumë se sa të lëmoj tehet dhe kryesisht të korrigjoj karikaturat që ka krijuar polemika fanatike dhe laike për këto përvoja, duke kontribuar në pastrimin e parafytyrimeve dhe në përshkrimin sa më besnik të biomave fetare respektive. Në fund, do të mbetet dallimi i qartë dhe liria e përzgjedhjes. Më shpresdhënës paraqitet dialogu kristiano-islamik, kur të krishterët dhe muslimanët, duke respektuar divergjencat e tyre, rrinë së bashku për të përballuar çështje dhe sfida të reja të epokës së sotme teknokratike dhe të bashkësisë së re mbar botërore që po del në pah. Në çastin kur se i cila pal e zhyt mendimin e saj në bindjet dhe përvojat më të thella fetare, për të shpjeguar se si përballohet kjo apo ajo çështje kritike, nuk kryet thjesht një informim reciprok, por një komunikim dhe kontakt shpirtëror. Çështje të tilla kritike janë për shembull shekularizimi, depersonifikimi i shoqërisë, shkatërimi i mjedisit natyror, të drejtat njerëzore, drejtësia dhe paqja botërore. Gjithashtu në afrimin e të krishterëve dhe muslimanëve është vërtetuar se ndihmon
pjesëmarrja e tyre në takime më të gjera ndërfetare, ku bëhen kërkime më të thella për dinamikën e ideve fetare. Ky afrim fisnik për autorin e këtij teksti u bë më i ndjeshëm gjatë takimit të parë ndërfetar në Colombo të Sri Lankës në vitin 1974, organizuar nga Këshilli Botëror i Kishave me temë Drejt një shoqërie mbar botërore. Gjithashtu, në mbledhjen ndërfetare organizuar nga UNESCO-ja në Bangkok në vitin 1980 për studimin e qëndrimeve të feve të ndryshme kundrejt deklaratës së të drejtave të njeriut, si edhe në asamblen e World Conference on Religion and Peace në Nairobi në vitin 1984 për mënyrën se si e kuptojnë fetarët në përbot, luftën për paqen botërore dhe çarmatimin. Fakti, vazhdon më tej kryepiskopi Anastas, i jetës së përbashkët dhe i kërkimeve të përbashkëta me përfaqësues me bindje të ndryshme fetare, njëkohësisht e zgjeron fushën e dialogut dypalësh, duke ndriçuar truallin e përbashkët të përvojës fetare monoteiste, profetike. Të nderuar dëgjues, ne jemi duke trajtuar temën kuadri dhe problematika e stadit të sotëm shkëputur nga dialogu me Islamin, botuar në librin Globalizmi dhe Ortodoksia, me autor kryepiskopin e Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastasin. Në temën e sotme, kuadri dhe problematika e stadit të sotëm, unë dalëm tek kushte dhe horizonte të reja, si edhe rrugë pa krye dhe shpresa. Në emisionin e ardhshëm do të ndiqni veçantia e kontributit të ortodoksëve. Pikërisht kjo nën temë është ndarë në disa pika. Është më së qartë se tradita dhe trashëgimia kulturore i sjell të krishterët e lindjes shumë afër botës myslimane, me të cilën kanë bashkëjetuar për shumë shekuj. Gjithashtu, kemi edhe pik tjetër, për më tepër, thot kryepiskopi Anastas, ortodoksët, për shkak të bashkëjetesës së gjatë, do ta quanin dialog jete me botën myslimane, ofrojnë diçka të rëndësishme në ekuilibrin e dialogut të sotëm kristiano-islamik. Dëshmin e pësimit dhe çmimin e persekutimeve që barazohen me një sër gabimesh të perëndimit. Ndërkohë që shumë musliman në Azi dhe në Afrikë ushtrojnë kritik të ashpër, përsa kanë vuajtur, siç pretendojnë, nga krishterimi, duke ju referuar represioneve të kolonializmit dhe të shteteve të krishtera të shekullit të 19 dhe të shekullit të 20. Por, thotë kryepiskopi Anastas, nuk është fjala vetëm për të kaluarën, shumë kisha ortodokse lokale rrojnë edhe sot nën pushtetin musliman, i cili me vështirësi i duron ato. Dhe pikërisht, për këto nën tema, ju do të nëndihni javën e ardhshme në të njëjtën ditë dhe orë. Ndoqët, Globalizmi dhe Ortodoksia, studime të preokupimit ortodoks, me autor, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastas Janullatos.